edhe pse tërmetet e shenjat e tjera kanë shkaqe, kjo nuk do të thotë që ato nuk janë friksim në Allah, sa ato nuk janë paracaktuar në Allah subhanahu wa ta'ala. Sepse kafirat, ateistët, materialistët dhe media fokusohet ke shkaqet, ke fenomeni dhe ke shkaqet. Më thënë lëkundje ka ndodhur për shkak të trysnisë ajrit në shtresën e tokës e kështu me radhë, ose për shkak të tërmetit është fort afër orës së tokës, gjëra të tilla. Dhe nuk fokusohen ke çështja kryesore që është kaderi i Allahut, shenja e Allahut. Allahu subhanahu wa ta'ala edhe tërmetin e lëshon sipas një ligjësie, një rregulli. Kjo tregon madhështinë e krijimit. Bie tërmeti dhe pasohet nga lëkundje të tjera derisa qetësohet zona ku ka rënë tërmeti. Dhe kjo është ligjësie, dhe kjo është rregull. Edhe vdekjen që shkakton shkatrim faktikisht Allahu e lëshon sipas një rregulli. Edhe tërmeti sipas një rregulli. Edhe smundja ka një rregull. Edhe rreshtet e shiut që diku mund shkaktojnë shpërmbytje kanë një rregull. Nuk bie rreshtet e shiut domethënë me identitet madhe mbytyje e gjithë toka. Pra çdo gjë që ta shohësh tregon madhështinë e krijimit, mrekullinë e krijimit. Por ata nuk dinë. Ata që flasin vetëm për fenomenin, vetëm për shkaqjet, edhe s'duhet ja dinë pastaj për urtësitë, tërmeteve dhe shenjave, ata nuk dinë siç ka thënë Allahu Kur'an, "Walakin akthara an-nasi la ya'lamun." Por shumica e njerëzve nuk dinë. Kështu që këto shenja kanë urtësi padyshim. Dhe nga urtësitë e tërmetit është që njerëzit kthehen tek Allahu subhanahu wa taala, heqin dorën nga gjunahet. Tërmeti është një bela, është një sprov. Dhe kjo sprov për sa njerëz është shahid luck, është pastrim gjunahesh muslimanët, është ngritje grade ka Allahu subhanahu wa taala. Sprovat mund prekin edhe muslimanët dhe jo muslimanët. Këto shenja gjithashtu vijnë si pasojë e gjunaheve. Tërmetet vijnë si pasojë e gjunaheve. Kjo që duhet më bëhë thirë njerëzve të heqin dorë nga gjunahet. Mi po kjo nuk dhe thotë dhe më thënë se është dënim për gjitha kategoritë që u bie. Sepse, kur Allahu lartësuar lëshon besimtarve një sprovë për shkak gjunahet tyre dhe ata bëjnë durim, thejhen të kfeja Allahut, kjo ka qenë në të mirën e tyre. Për musliman që vdesin është gratë shahid lëgu, se vdesin në ngërmalla, dhe ai që vdesin në ngërmalla, është shahid si pas hadithit profetit, është dëshmorë, profiton gratën e shahid lëgut ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa, për muslimanët e tjerë, që shpëtojnë, është mësim për ta, që të kthehen në fenë e Allahut, të qëndrojnë nga gjunahet, dhe kjo sprovë që ka rënë, është në të mirën e tyre, se do Allahu me pastru nga gjunahet, do Allahu që të kthehen në fenë e tij. Do të Allahu lartësuar në Kur'an, wa ma asabakum min musiba, fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Çdo fatkeqësi që u bie për shkak të gjunaheve tuaja, dhe Allahu lartësuar fal shumë. Allahu i lartësuar nuk i dënon njerëzit, nuk i jep njerëzve të gjitha pasojat e gjunaheve, po vetëm një pjesë tyre. Dhe Allahu fal shumë, se sigur Allahu t'i dënon të njerëzit për të gjitha gjunahet dhe t'u jep të gjitha dënimet e gjunaheve, do shkatroheshin. Po Allahu i lartësuar, siç përmendet në ajetin e Kuranit, fal shumë. Allahu thotë në Kur'an, "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Është përhapur fesadi, prishja në detën tokë për shkak gjunaheve të njerëzve, në mënyrë që Allahu i lartësuar t'i bëjë të vuajë një pjesë të gjunaheve tyre që ata të kthehen tek Allahu. Pra duan një pjesë të pasojave të gjunaheve që ata të kthehen tek Allahu i lartësuar. Kështu që një nga urtësitë është që njerëzit të kthehen në rrugën e Allahut. Prandaj muslimanët duhet të përqendrohen shumë ke kjo çështje. Me u kthyer njerëzit në fenë Allahut, me heq dorë nga gjunahet, me bë tauba. Prandaj kur tërmeti një herë në Kufë, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tha: "Eyuha an-nas, inna rabbakum yasta'tibukum fa'atibu." Po njerëz, Zoti juaj kërkon që ju të hiqni dorë nga gjunahet, të bëni tauba që të fitoni kënaqësinë e Allahut. Prandaj hiqni dorë nga gjunahet, ndryshoni gjendje që Allahu të mos zemërohet me ju, përkundërse që Allahu të jetë i kënaqur me ju. Dhe Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kur një herë një tërmet në Medinë, tha njerëz: "Ju po bini gjunahe, ju keni ndryshuar, nëse do bjerë për sëri tërmet me dine, unë nuk banoj më me ju këtu." Që u tha Umeri, radhiallahu anhu. Pra këshu i kuptoni këto shenjat parë të këti.